deri tek krimi i Kryetari i Komunës së Prizrenit Myrta me... Herhasku ka lidhur me vitin e... 2020, e... që ishte vit pandemie dhe pa padyshim që ka pasur edhe probleme. Njëri nga probleme që ka shkaktuar probleme edhe ekonomike si në gjithë Kosovën dhe globin, ku kryetari pohon se jemi munduar të ndihmojmë ekonominë. E ku kemi ndar mbi 7 milion euro për aplikuesit që kanë aplikuar për bizneset e tyre. Faktikisht taksat komunale, mas taksave komunale kemi hequr edhe pagesin e qirave për 6 muaj dhe në fund, si mas analizës për logaritë arkëtushme, ju e dini, dhe mundon, këtë analizë kemi bëhë vitin e kalumë, ku kemi pas të kurat 15-16 milion që kanë obligime ndaj komunës, aty kemi marë disa masa të cilët janë faktikisht përmi ndihmu bizneseve, që një pjesë të borgjët të paguajnë, nërsa një pjesë të borgjët të fshim, edhe aty shumë ato tale dhe 7 milion euro që, që do t'i qenë bizneseve. Në më fund, e, subvencionet që i kemi lonë për OECHT, për bizneset në Prizren, e di që shumë a nuk ka qenë ashtu si duhet, do në në mjaftushme, po do pak me atë shumë që kemi pas, me ato mjetët që kemi pas, jemi mundu me indikmu të gjithë atyre që kanë pësua nga pandemija, disa pagesa kanë met për vitë në ashëm, përshka këtë mbyllje së bugjetit nga në ministrisë, po të gjithë do të marin ato subvencionet që i kanë fituar me aplikime. Kursa i flete dhe përndimat që janë dimuar familjet me gjendje më të vështirë ekonomike nga drejtoria e mirëqinjë sociale. Le, në fund të mostaroj, edhe me Drejtorinë e mirëqinjë sociale, jemi munduar me indihmuar ojeqëve, pastaj me pako me pako higjienike dhe ushqimore një mujore kemi shpërndar mbi 5500 familjeve tash jemi duke bërë edhe procesin e prokurimit edhe për 5000 pako tjera dhe besoj që edhe këto shumë shpejt do të shpërndajmë nëpër familjet e atyre që kanë nevojë sidomos në listën e qendrës për punë sociale po edhe nga aplikimet që kemi marrë nga qytetarët dhe ajo që së, ma erët, nuk është bërë, ose është bërë, po me një shumë shumë më të vogël, si vjetë me ndimen për dru për dimër, për ngrohje, i kemi përzgjell 1.700 familje të cilët do të marin nga 3 metra dru, e, si do qovë të ndihmojmë sa pak në këtë situatë krizës e malë e ekonomikë. Por ajo që është e rëndësishme të gjitha ta që kanë marë sinjalin për miratim, do të marin edhe shumën e mjeteve nga komuna e Prizrenit.